Alhamdulillahi wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Allahun azza wa jalla falenderoj, nga ai falë dhe ndihmë kërkoj. Dëshmoj se nuk i takon adhurimi askujt në të drejtë përveç Allahut azza wa jall, dhe se Muhamedi është shërb dhe i dërguar i Tij. Paqja dhe mëshira Allahut qofshin mbi të, mbi familjen e tij, mbi shokët e tij dhe mbi të gjithë ata të cilët i përcjellin me të mira deri ditën e Kiametit. Së pari falenderoj Allahun azza wa jall që na mundsoi që të takojmë sot. Elus Allahun azza wa jall që këto fjalë të na bëjnë dobi në këtë botë dhe në botën tjetër. Padyshim se begatitë e Allahut azza wa jall janë shumëta. Ndërsa një ndër begatitë e Allahut azza wa jall të cilat ja ka dhënë robit të tij padyshim se është pasuria. Allahu azza wa jall thotë el malu wal banuna zinatul hayatid dunya. Thotë se pasuria edhe fëmijët janë kënaqësia e kësaj bote. Për këtë arsye thonte Omeri radhiyallahu anhu, Allahumma inna la nastati'u illa an nafrah bima zayyantahu lana. Thonte o Zot, nuk kemi mundësi që ne të gëzojmë përveç se në atë të cilën ti e ke zbukuru për neve. Allahumma inni as'aluka an anfiqahu fi haqqihi. Thonte o Zot, unë kërkoj prej teje që të ma mundsosh që ta shpenzoj atë në atë të cilën ti je i kënaqur edhe në atë të cilën ajo e meriton. Pasuria ose shfrytëzohet për hajër, ose shfrytëzohet për sherr. Për këtë arsye thot Allah azza wa jall, inna ma amwalukum wa auladukum fitna, wallahu indahu ajrun azim. Thonte se pasuria edhe fëmijët janë një sprovë e madhe për njeriu, kurse shpërblimet më të mëdha padyshim se do të jenë tek Allahu azza wa jall. Pra pasuria është një ndër sprovat më të mëdha të cilat sprovohet robi Allahut azza wa jall. Për këtë arsye thonte pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, inna li kulli ummatin fitna wa inna fitnata ummati al-mal. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thotë se për çdo ummet ka sprovë, kurse sprova e ummetit tim është në pasuri. Imam Ahmedi rahimullah thonte se ibtolina bid-darra'i fa sabirna wa ibtolina bis-sarra'i fa lam nasbir. Imam Ahmedi thonte se ne u sprovuam në vështirësi edhe bëm durim, dhe u sprovuam në rehati, nuk patëm mundësi që të bëjnë durim. Për këtë arsye Imam Ahmeti na qartëson shumë mirë, edhe na ban me dije se pasuria është sprovë e madhe për besimtarin, e cila ka mundësi që t'ia dëmton atij edhe dunjon, mirë po t'ia dëmton edhe ahiretin. Robi Allahut azza wa jall ditën e Kiametit do të pyetet për pasurinë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thotë la tazulu qadama abdin yawm al-qiyamati hatta yus'ala an umrihi fima afna wa an ilmihi fima fa'al wa an malihi ayna iktasabahu wa fima anfaqahu wa an jismihi fima abla. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thotë se njeriu thot ditën apo nuk do të hecin këmbët e njeriu ditën e Kiametit, derisa nuk pyetet për jetën se si e ka kalu, për pasurinë e tij, për nga e ka fitu edhe ku e ka harxhu, për diturinë e tij të cilën e ka marrë në dunjë, çka ka vepruar me të, edhe për trupin e tij se ku e ka harxhu. Pasuria është e mbjedhur fort, apo dashuria ndaj pasurisë është e mbjedhur fort në shpirtin e njeriu. Edhe kjo është arsyeja se pse njeriu e don fort. Allahu azza wa jalla thotë: "Wa tuhibbuna al-mala hubban jamma." Edhe ju e doni pasurinë fort, edhe çmendeni pas pasurisë. Por për këtë arsye pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thonte: "Law kana li ibn Adam wadiyan min malin labtagha thalithan." Thot po ti kishte pas i biri Ademit dy lugina me pasuri, me ari dhe me argjend, do të kishte kërku që ta ketë edhe tretin. Edhe thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se nuk e mbush fytyn e birit të Ademit përveç se dheu. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thonte yakbaru ibn Adam wa yakbaru ma huwa ithnan, hubbul mal wa tulul umr. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thonte se plaket i biri Ademit, mirë po me te plaken edhe dy cilësi. E para nga jo dashuria ndaj pasurisë, edhe e dyta shpresa se do të jeton gjatë. Pra sa më shumë që plaket njeriu, me vete i merr edhe dashurin ndaj pasurisë, edhe shpreson se do të jeton gjatë. Madje ata të cilët plaken, nëse merr domethënë nëse flet me ta, do të shohë se ndoshta dashuria ndaj pasurisë
Edhe dashuria domethënë ndaj kësaj dynjoje është më e madhe krahas atij i cili është më i ri. Për arsye se njeriu zakonisht shpreson apo një prej vezveseve të shejtanit është që e mashron se ai do të jeton shumë gjatë. Edhe kjo është arsyeja e cila mendon ai njeriu se ndoshta do të ketë mundësi që të pasurohet, edhe do të jeton domethënë më gjatë, ta shfrytëzon domethënë ti shfrytëzon mundësitë e dunjos. Për këtë arsye pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem e paralajmëronte këtë ummet. Edhe i thonte se ai i cili nga ajo frigohet nuk është varfëria, po ajo e cila frigohet pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem është pasuria, pasuria e këtij ummetit. Për këtë arsye thonte pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem: "Fa wallahi lal faqra akhsha aleikum." Pasha Allahun unë nuk i frigohem varfërisë për ju. Po walakin akhsha aleikum an tubsat aleikum ad-dunya kema busitat ala man kana qablakum. Po unë i frigohem se juve do të lehtësohet ardha e pasurisë. Ashtu siç është lehtësuar atyre të cilët kanë qenë para jush, fatanafasuha kema tanafasuha. Edhe ju do të garoni ashtu siç kanë garu ata para jush, fatuhlikakum kema ahlakathum. Edhe do të shkatrojni ashtu siç kanë shkatruar edhe ata më herët. Pro shkaku i shkatrimit të ummeteve të cilët kanë qenë para nesh, ka qenë garimin pasuri. Edhe ka qenë garimin pasuri, madje edhe nëse ajo pasuri ka qenë haram, edhe kjo ka qenë shkak sepse ata janë shkatruar. Edhe kjo ka qenë frika e pejgamberit sallallahu alejhi dhe sellem për këtë ummet. Jo se ky ummet do të jetë i varfër, po ky ummet do të jetë i pasur, edhe ajo e cila do ta shkatron do të jetë garimi pas pasurisë, garimi pas dhënjes të mirave kësaj dunjos. Për këtë arsye sot ti nëse e merr edhe mediton mirë çështjen e shoqërive, apo çështjen e këtij ummetit, do të shohësh se njerëzit sot garojnë në arritjen e pasurisë. Madje nuk u intereson atyre se pasurinë nga e marrin. A e fitojnë nga halali, apo atë pasuri e fitojnë nga harami. Për këtë arsye ti sot i sheh musliman se e përdorin kamatën. Ti i sheh sot musliman se ata e hajnë pasurinë nga harami. Ti e shef se musliman sot japin rishvet. Ti e shef se sot musliman e hajnë pasurinë e jetimit. Pastaj shkojnë edhe punojnë apo shitbleret e tyre në shumicën e rasteve janë domethënë të cilat janë të ndaluara. Apo e shef domethënë si tradhtojnë në tregti e kështu me radhë. Pra gjitha format edhe llojet e pasurisë haram sot futen në përbarqet e muslimanëve edhe në përbarqet e fëmijëve të tyre. Pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem me një hadith që ne përcjell e Buhari radhiyallahu anhu, thonte se le tiyanna ala an-nasi zamanun la yubali al-mar'u bima akhadha al-mal amin halalin amin haramin. Thonte se do të vijë një kohë kur njerëzve nga ky ummet nuk do të intereson se nga e kanë fituar pasurinë. A e kanë fituar nga halali apo e kanë fituar atë pasurinë nga harami. Por ti si musliman nuk të intereson se nga e fiton pasurinë tënde. A e merr prej alkoolit, a e fiton prej bixhozit, a e merr prej kamatës, a e merr prej rishvetit, apo e merr prej tregtisë haram, apo fëmia jot nga e fiton atë pasuri, edhe nga ta sjell në shtëpinë tënde. Por ti nuk të intereson as pak, për arsye se qëllimi jot nuk është që ti nëpërmjet atyre tollave ti shfrytëzosh vetëm si mjet që të adhurosh Allahun, po qëllimi jot është synimi final është pasuria, edhe ti të pasurohesh, edhe të regohesh para tjerëve se i e pasanik, edhe me ta plotësosh domethënë egon tënde, edhe ta kënaqësh shpirtin tënd. Por sot ne jemi dëshmitar se në këtë ummet garohet për pasuri, edhe nuk i interesojnë as pak muslimanëve se nga fitojnë atë pasuri. Për këtë arsye Allahu azza wa jall paralajmëron. Thot wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil wa tudlu biha ila al hukam litakulu fariqan min amwali nasi bil ithmi wa antum ta'lamun. Allah azza wa jall thot mos ja merrni pasurinë njëri tjetrit pa drejtësisht, edhe pastaj ju të shkoni tek gjykatët, edhe të bëheni mit dhënës, për të japësh ti gjykatësit për t'u përvetësuar në mënyrë të palishme atë pasuri të cilën ti ke marrë pa drejt, edhe me vetdije se ti nuk je meritor për atë, duke i bërë njerëzve padrejti. Pra Ibn Abbasi kur e komenton këtë ajet thot se qëllimi Allahut azza wa jall është se ai njeriu i cili shkon edhe ja merr ndokujt pasurinë, ja merr tokën ose i merr pasuri edhe atë pa drejt, edhe pastaj kur akuzohet ai e mohon atë. Madje shkon te gjykatësi edhe ty domethënë nxjerr në gjyq. Edhe shkon edhe i jep mito, i jep rishvet domethënë gjykatësit me qëllim që ai gjykon favor ti, edhe pse ai e di shumë mirë se pasuria nuk është e tij, edhe ai është i padrejt, edhe nuk ka as pak drejt mbi atë pasuri.
Kjo është të cilën e veproni edhe sot musliman. Kur shkojnë i amarin hisen do kujt. Edhe shkojnë ose i bajnë do kujt doje padrejsi, shkojnë edhe japin mito gjykatësve me qëllim që të gjykon favor të tij. Mirë pa njëri harron se ka Zot edhe Allah ai do të gjykon mbi të këtë dunjë edhe në ahiret. Allahu Azza wa Jalla ja tërheq varrëqen atyre të cilët e hajnë pasurinë e jetimëve. Edhe thot Allahu Azza wa Jalla innal ladhina yakuluna amwalal yatama dhulman inma yakuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Allahu Azza wa Jalla thot se ata të cilët e shpenzojnë pasurinë e jetimit pa drejt, e hajnë pasurinë e jetimit pa drejt, vetëm se i mbushin barqet e tyre me zjarm, edhe barqet e familjeve të tyre, edhe ata me të vërtet do të digjen në një zjarr flakrues. Kjo ka qenë arsyeja sepse të partan janë frigu shumë nga pasuria haram. Cekët se Abdullah ibn Mubarak thonte se unë ta refuzoj një dirham për të cilën unë në ta dyshoj se është haram, për mua është më e mirë se unë, apo është më e dashur për mua se unë të shkoj qap 1000 dirham lëmosh apo sadaka. Kurse Omeri radiallahu anhu thonte se ne i linim, i braktisnim 9 nga 10 të halalit, vetëm se që ne të mos bimi në haram. Pra Omeri e cek se nëse ati apo atyre u vinin 10 dirham, ata i linin 9 dirham edhe minin vetëm se një, me qëllim që ta braktisin haramin apo dyshimi, do më thonë të haramit, edhe ta marrin atën të cilën ishin sigur që është halal. Pse i vind të kjo Omerit, apo shkejshte shkaku se pse ata uruanin shumë nga pasurit të cilat ishin dyshimta. Argument më të mirë kishin hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ku pejgamberi Allahu azza wa jall me një hadith të cilin e transmeton Nu'man ibn Bashir, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thonte el halalu bayyinun wal haramu bayyinun wa bainahuma mushtabihat. Halali është i qartë, edhe harami është i qartë. Mes atyre ka shumë gjëra të dyshimta. Edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thonte faman ittaqa ash-shubuhat istabra'a li dinihi wa irdihi ومن وقع في الشبهات وقع في الحرام كالرأي يرى حول الحمى يوشك أن يوقعه. E njëjta, ai njeri I cili futet në për dyshime, apo thonte pejgamberi se ai njeri I cili I lën dyshimet, vetëm se e ka mbrojt nderin e tij, edhe e ka mbrojt pasurinë edhe fen e tij. Kurse ai njeri I cili ka rënë dyshime, ai njeri vetëm se ka rënë në mëkat apo ka rënë gjuna. Edhe e sjell një shembull pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, thot e njëjta është sikur se me atë njeri apo bari I cili e ruan kopen e vet, edhe kopeja ati gjendet në një kufi me një kolos tjetër e cila nuk është e veqa, edhe çdo moment frigohet se ka mundësi që ajo kope të hynë në kopsh, të hynë do më thonë në arën e tjetërit e cila nuk është do më thonë pron e veqa. Pra, nëse ne I marim mirë edhe I shohim format të cilat sot I përdorin musliman nga pasuria haram, cilat janë ato? Një ndër to e cilat të mësë shumë të sot e përdorin musliman është kamata. Allahu Azza wa Jalla atij I cili ha kamatën I ka shpall luftë. Kurse Allah nëse ty shpall luftë, çfarë do thotë kjo? Kjo do thotë se ti asnjëherë nuk do të qesh fitues. Kjo do thotë se ti gjithmonë do të qesh humës. Edhe kjo do thotë se çfarë mëkati është kamata. Musliman sot I shef se tregtojnë me kamat, blejnë me kamat, edhe shesin me kamat. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka mallku atë I cili e ha, atë I cili e përdor, atë të cilin e jep, atë I cili shkon edhe prezanton në nënshkrimin e aktit, edhe ata të cilët dëshmojnë. Të gjithë thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam janë një gjuna. Edhe sot musliman të cilët shkojnë të hollat e tyre, I marrin edhe I deponojnë në për bankat e tyre, duke menduar se me ta fitohet fajde. Banka nuk jep fajde. Banka jep kamat. Ajo fajde të cilën ti e merr, në fakt ajo është kamat. Nuk është dobi. Për këtë arsye mos u gëzo se ti deponon ato të holla dhe fiton prej bankës. Ti me të hollat e tua çka vepron? Ti me të hollat e tua I jep borx bankës. Edhe banka për atë borx të cilën ti I jep bankës, ajo punon me të hollat e tua edhe I shfrytëzon. Ajo bank shkon I merr ato të holla, punon me to, edhe në fund ti ta jep në përqindje të vogël, të cilës ata I thonë dobi. Mirë po në fakt, aja është kamat, për të cilën ti e ha edhe e pin, edhe për këtë arsye Allah Azza wa Jalla ta humb bereqetin në pasuri, edhe barqet e tua ti shkon edhe I mbush vetëm se me haram. Po ashtu nga llojet e tjera të cilat
përdoret në pasuri në haram, është dëmi i punëtorëve, apo mos dhënia e drejtave të punëtorëve, apo domethënë detyrimi i tyre që të punojnë më tepër se sa e kanë bërë marrëveshjen për kohë, apo domethënë për rrogën të cilat e marrin. Por ne shohim sot musliman se kanë punëtor. Plot nga muslimanët kanë firma, kanë kompani, kanë tregti, edhe kanë punëtor. Punëtori jot është amaneti jot. Nëse ti punëtorin tan e sjell, edhe ja jep drejtat ashtu siç duhet, siç jeni marrë vesh në fillim, nuk i bën padrejti. Nuk e pengon për sa i përket namazit. Nuk i bën as pak problem. Pastaj nuk e detyron atë që të rrin më tepër të punon me të njëjtën rrogë. E kështu me radhë, atëherë ti ja ke dhënë hakun punëtorit tan. Mirë po ti nëse punëtorin tan nuk e le me shku me fal namaz, siç e bëjnë muslimanë sot, tash të quajturit musliman, ta cilët sot ditën e xumah musliman nuk i mbyllin shitoret e veta, edhe pse veç janë pronar, për arsye se ai frigohet se do t'i humbe rrezku, në fakt nuk i humb rrezku, për arsye se ti e detyruar në atë moment ta mshirish dyqanin, nga se tregtin të cilën ti e bën në atë moment kur imami hip në hutbe, ajo tregtia është e kot, është haram, edhe pasuria që ka fitohet është haram. Për këtë arsye ti nëse punëtorin tan nuk e le me shku më fal. Nëse ti punëtorit tan ja cenon drejtën e të falurit ose në vend ose me shku në xhami, ose ti nëse punëtorit tan nuk ja jep rrogën kohë, se ti ke qef me marr rrogën tan me të parin, ama punëtorit tan më avanu deri me 10-in. Kjo nuk është drejtësi. Kjo është pa drejtësi. Për këtë arsye ti, ashtu siç ja don të mirën vetvetes, duhesh më ja dosh të mirën edhe punëtorit tan. E merr të parin rrogën, edhe punëtorit tan ja jep të parin rrogën. E detyron që të punojsh më shumë, nëse ka nevojë, i jashton nga rroga edhe më tepër. Mirë po nuk i bën padrejti. Nga se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thotë se ditën e kiametit Allahu do të jetë hasmi 3 vetave. E një ndër ta është hasmi atij i cili e merr një punëtor, punon tek ai, edhe nuk ja jep drejtën atij punëtorit. Pra Allahu azza wa jalla do të jetë hasmi atij ditën e kiametit. Kurse ti pasurinë të cilën e fiton, padyshim se pasuria jote do të humbet në të bereqet, edhe është pasuri domethënë në të cilën ti Allahu domethënë do të dënon nëpërmjet asaj pasurisë. Po ashtu, një ndër format e cila është e përhapur mesin e muslimanëve nga pasuritë haram, është domethënë betimet e rreshme të cilat bëhen nëpër tregje. Pra betimet e rreshme të cilat bëhen nëpër tregje. Sikur se ne jemi vetë dëshmitar okular të cilët shkojmë në tregje. Edhe në ato tregje ne kur shkojmë, tregtari betohet në Allahun azza wa jall se malli është i mirë. Edhe ai e di se malli i tij nuk është i mirë. Atëherë ky betim i tij është i rrejshëm. Edhe pasurinë të cilën ai njeriu e fiton është pasuri haram, nga se e ka fituar në mënyrë domethënë të paligjshme. Për këtë arsye nuk ka nevojë që ti që të fitojsh të holla, të rrejsh apo të gënjesh për sa i përket mallit tan. Duhet të ja tregosh të gjitha të metat, të gjitha të ligat të cilat i ka ai mall. Nëse ti i acek të ligat të metat edhe mangësitë të cilat i ka ai mall, Allahu do të çon bereqet padyshim, edhe tregtia domethënë do të jetë e bereqeshme. Po ashtu rishveti, po ashtu ngrënia e pasurisë në kod, po ashtu tollat fituara nga alkooli, nga droga, nga bigjozi, nga sportska, të cilat e luajnë plot për muslimanëve sot. Sportska është haram, është bigjoz, nuk lejohet që të luhet. Tek ne për fat keq edhe gratë kanë filluar që të luajnë sportska. Nga se kjo i duket sikur se hobi. Mirë po kjo është haram. Edhe është gjuna, edhe është domethënë pjesë e bigjozit. Pasuria e fituar nga ajo është haram. Edhe pasurinë ti tash në fund barkun tan edhe fëmijëve tu është haram, edhe vetëm se do të bëhet zjarr i xhenemit në barkun tan. Çka janë dënimet apo cilat janë pasojat e ngrënjes së pasurisë domethënë në haram. Padyshim se ai njeriu i cili e ngrën apo e ha pasurinë haram, dënimi i tij do të vijë në dunjë, edhe në varr, mirë po do të vijë edhe në ahiret. Në dunjë do t'i humbë bereqeti. Në dunjë Allahu do t'i çon bela, do t'i çon sprova. Allahu azza wa jall do t'i dërgon atin smundje. Ku nëpërmjet atyre smundjeve Allahu azza wa jall do ta dënon atë pasuri të cilën e ka fituar, do t'i shkatërron, do t'i humb, edhe nuk do t'i lën asgjë. Ju vetë e dini shumë mirë. Edhe ne apo më themi ne e dimi të gjithë se ka plot nga muslimanët të cilët pasuritë e tyre i fitojnë në haram. Mirë po pas një kohë Allahu azza wa jall ata i nënshmon,
i paçmon, pasuritë e tyre u shkatron, edhe ata mbetin në mesin e njerëzve më të varfërit. Allahu Azza wa Jall e tek si Allahu Azza wa Jall thotë se yamhaqu Allahu ar-riba wa yurbi as-sadaqat wallahu la yuhibbu kulla kafarin athim. Allahu e shkatron kamatën. Pasuria e cila është e fituar nga kamata, Allahu Azza wa Jall e largon çdo përfitim. Kurse në sadaka, Allahu Azza wa Jall e rrit përfitimin. E shton atë pasuri, Allahu nuk i do ata të cilët janë mohues gjunaqar. Për Allah Azza wa Jall na ka bërë me dije se si do qetë dënimi i tij në dunjë, para se të vjen dënimi i tij në varr. E cili është dënimi i tij në varr? Për dënimin e tij në varr, për atë njeri i cili ha pasurinë haram, është ata që ne përcjell Imam Buhari, ku thotë se në luftën e Khayberit, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kishte me veti një rob i cili nga një shigjet e cili kishte pas deviju objektivin e vet, vdes. Edhe atëre e përgëzojnë sahabat, i thonë ja Rasulullah, ky njeri shkoi shahid. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i thotë jo, thotë pasha atë në dorën e të cilit është shpirti im, veshën të cilën ai e mori në luftën e Khayberit, nga plaçkat e luftës para se të ndahet, është duke e denu me zjarm të xhenemit në varr. Pra njeri, para se të dalë plaçka Khayberit, për arsye që nuk lejohet që të shkohet mirë nga plaçkat, derisa të merr edhe të ndon emiri, udhëheci i ushtrisë. Ai njeri ka marrë diçka nga plaçkat e luftës, edhe kur e kanë pas sahabët, se ai njeri ka vdekur në luftë, ai njeri i cili vdes në luftë është shahid me lejen e Allahut. Mirë po, thot pejgamberi sallallahu se ajo veshje të cilën ai ka marrë, është shkak se ai njeri është duke u djegur në varr. Edhe atëherë kur e dëgjuan sahabët këto fjalë, erdhi një njeri tek pejgamberi sallallahu I thanë ja Rasulullah, tha unë tha i kam marrë nga plaçkat e luftës një apo dy lidhse të nallanëve. Edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam shka i tha këto lidhse janë prej zjarri. Pra një lidhse apo dy lidhse, ose më mirë themu 1 euro, ka shku e ka marrë pa drejt. Ajo ka rënë shkak që ai njeri dënohet domethënë në varr, edhe dënohet domethënë ashpër me zjarr. Kjo do të jetë dënimi i tij në varr. Kurse dënimi i tij në ahiret është ajo të cilën e përcjell Ka'b ibn al-Ujra, ku thotë se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ja Ka'b, la yadkhulu al-jannata man nabata lahmuhu min suhtin an-nar awla bihi. Thot o Ka'b, thot se nuk hyn xhenet ai trup i cili është rritur nga pasuria haram, zjarri i xhenemit është më meritor për të. Pra ai trup i cili është rritur nga harami, zjarmi i xhenemit është më meritor për të. Kurse ajo e cila është më e rrezikshme në dunjë, mirë po edhe për robin në ahiret, është mos pranimi i lutjeve edhe i duave të tij. Pra njeri i cili ha pasuri haram, adhurimet e tij nuk pranohen, lutjet e tij nuk pranohen, namazi jot, therrja jote, haxhi jot, ramazani jot, agjerimi jot, sadakat e tua nuk pranohen tek Allahu Azza wa Jall. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me një hadith që e përcjell Abu Huraira, thonte ja ayuhan nas, o ju njerëz, inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Allahu është i bukur, është i mirë, edhe nuk e pranon përveç se të mirës edhe të bukurën. Edhe Allahu i urdhëroi besimtarët me atë të cilën i urdhëroi edhe pejgamberi i Allahut Azza wa Jall. E cila është ajo? Allahu Azza wa Jall thotë ja ayuhar rusulu kulu min tayyibati ma wa amilu saliha inni bima ta'maluna alim. O ju të dërguar, hani nga pasurit, nga furnizimet halal të Allahut, edhe veproni vepra të mira, nga se ne e dimi çdo gjë ju çka veproni. Pastaj Allahu ju urdhëroi besimtarët, edhe u tha ja ayyuhalladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum. O ju që keni besuar, hani nga pasurit të cilat janë halal, me të cilat ne ju kemi furnizuar. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam pastaj e përmend një njeri ku thot eshatha akbar, një njeri i cili ka qenë musafir, udhëtar, me flokë të shpëpuritura, edhe të pluhurosura, wa yadehi ila sema, edhe i merr i ngrit duart e tij ka qielli. Para pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka cek këtë cilësi, këtë përshkrim, nga se duaja e musafirit apo duaja udhëtarit pranohet
ky njeri ka qenë udhëtar, edhe shpresohet që duaja e tij t'i pranohet. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam thot wa yamuddu yadayhi ila sama. Ya Rab, i ngren duar ka qielli, thot o Zot. Edhe thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam wa mat'amuhu haram, ushimi i tij haram, wa mashrabuhu haram, pija e tij haram, wa malbasuhu haram, veshja e tij haram, wa gudhiya bil haram. Edhe ky njeri është ushqe, edhe është ushqyer domethënë me haram. E si t'ja pranoj unë atij duan? Por Allah subhanahu këtij njeriut, i cili ka ngrit duart, nuk ja ka pranuar duan. Nga se ushqimi, pija, veshmbathja, to ushqyerët e tij ka qenë krejt me haram. Për këtë arsye, mos mashtrohen ata njerëz të cilat shpenzojnë pasuritë e tyre, të cilat i fitojnë haram. Mos ta mashtrojnë vetveten e tyre, të cilat tentojnë që t'japin lëmosha, ndërtojnë xhamia, ndërtojnë spitale, ndërtojnë gjëra tjera, edhe të mendojnë se nëpërmjet asaj ata do ta lajnë atë pasuri haram, nga se kjo është mashtrim i madh i shejtanit. Ai njeri le ta dinë se pasuria e tij nuk pranohet. Ai njeri le ta dinë se vepra e tij nuk pranohet. Për këtë arsye ai njeri ka në dy rreziqe. Rreziqi i parë është rreziku i parë, është domethënë se veprat e tij të cilat ai i bën këtë dunjë nuk i pranohen. Pasurinë të cilën e jep nuk pranohet. Nga sa e pasuri është e flisht, Allah Azza wa Jall është i bukur, edhe nuk e pranon përveç të bukurës edhe të mirës. Edhe e dyta është se Allah do ta dënon atë njerin në ahiret, ditën e gjykimit kur do të japë një llogari para tij. Për këtë arsye thonte Sufjan e Thauri, thonte se ai i cili shpenzon pasurinë e tij në haram, apo pasurinë e tij haram në adhurime dhe vepra të mira, është sikur se ai njeri i cili pastron rrobat e tij me urinë, kurse dihet se rrobën nuk e pastron, apo rrobat pastrohen vetëm se me ujë, kurse mëkatet nuk i pastron përveç se halali. Elus Allah Azza wa Jall që të na bën nga ata të cilët pasuritë e tyre janë halal, edhe elus Allah Azza wa Jall që të na furnizon me furnizim halal ne, fëmijët e tonë, familjet e tona. Wa aqulu qawli hadha wastaghfirullahi li wa lakum walhamdulillahi rabbil alamin.